Kalojmë tek lajmi nga komuniteti ynë. Elmi Berisha rizgjidhet kryetari i Federatës Panshqiptare të Amerikës Vatra, Sot Elmi Perisha fitoi mandatin e dytë në krye të Federatës Panshqiptare të Amerikës Vatra e i mori 23 vota kundër Rafaela Priftit me 2 vota dhe Prent me 1 votë dhe 1 vot abstenim në kuvendin e përgjithshëm zgjedhor të Federatës të mbajtur në New York në datën 26 shkur 2022, një raportim më të gjatë të kësaj ne do ta bëjmë në edicionet tona të tjera. Punimet e kuvendit që zgjatën rreth 10 orë u shoqëruan me diskutime dhe debate të forta për mënyrën se si ka funksionuar vatra e dielli për dy vitet e shkuara dhe sfidat që e presin në të ardhmen. Punimet e kuvendit i hapi kryetari i vatrës Elmi Berisha i cili falenderoi pjesëmarrësit dhe bashkëpunëtorët e tij dorëzoi mandatin te kryesia e kuvendit. Kuvendi filloi me himnin kombëtar të Bashkuara të Republikës së Shqipërisë, kryetari i vatrës Zoti Berisha propozoi Ervin Dinën dhe Valentin Lumaj për kryetar të kuvendit, nga i cili fitoi Zoti Dinë, që zgjodhën në kryetar të kuvendit Bashkim Musabellion dhe sekretar të kuvendit Eduard Aranitesin në mes të punimeve të kuvandit zonje Nazove Liu, sekretare vatës u bashkua e kipit që u dhoqit kuvandit. Në fjale e parë për shëndetëse të kuvandit, konsuli i përgjeshëm i shtetit Kosovës në New York, ambasadori fërëmzimi Sufaj, ndër të tjera tha, sot është një ditë e rëndësishme për vatën dhe komunitetin shqiptar, vata dha një ndimes të jashtë zakonshme për qështjen komtare. Për gjithashtu nuk vënd, sot i më kjellë nga shqoqatë dhe shkrimtarve shqiptare-amerikanë, dashmiftari shqoqatës atetare Dibra, në fjallën e parë për shëndecet kuvëndit konsuli për gjishëm i shtetit Kosovës në New York, ambasador fërmësim i Sufa, ndër të tjera tha se sot është një ditë rëndësishme për vatërën dhe komunitetin shqiptar. Vatra dha një ndime së tjaca konshme në qështin komtare, për shëndetën gjithashtu në kuvënd Zotim Hild Velej, nga shokjata shkrimtare shqiptare amerikanë, Zotim Dash Miftari i shokjatas adetare Dibra, Zotim Mark Qehaja, kretari shokjata shqiptare amerikane, Skënderbej, Safet Lodha nga shoqata Ana e Malit, Çaqi Gjoka nga shoqata Malësia e Madhe, Ceno Duli nga shoqata Ulqini, Esa Gjon Bale nga shoqata Planve Kuçi, Blerim Koçani, sekretari i shoqatas Peja. Punimet e kuvendit vazhduan me verifikimin e mandatave të delegatëve të kuvendit. Zoti Lek Mirakaj, si delegati më i vjetër pjesëmarrës në kuvend, ndër të tjera deklaroi se fryma e Vatrës duhet të jetë e bashkimit, e vëllazërimit dhe unifikimit. Nuk duhet të ketë kurrë ndarje për apo bashkime vlerash shkomtare, tha Zoti Mirakaj. Zoti Alfons Grishaj kërkoj për e të gjithë pranish me pacha vlazëri e bashkim për të mirë në vatës, komunitetit e kombi tonë. Kryetarin deri të vatës, Agim Rejaj, për e të për të vazhduar të bashkuar për të shuar për para manetin e nëndit e të konicë. Delegatët të kuvëndit pranuan me vot delegatët nga degat Manhattan, Miami, Queens, Jacksonville, kuvëndin më pas vazhdoj me e kryetarit të vatës, Zoti Elmi Berisha, i cili pasjuroj punën të vjeqare në kryet të fatës. Doktoreshin Mijamara, pyetë kryetarin e vatës se çfarë ka bërë Vatra në nivel ndërkombëtar në historinë e shqiptarëve për çështjen çame dhe sesione shkencore për historinë e vlerës të shqiptarëve. Delegati Valentin Lumaj pyeti bashpunimin për bashkëpunimin e Vatës me qeveritën e shtetit shqiptar në Prishtinë në, në Tiranë. Delegati Viktor Vorfi pyeti për avancimin e çështjes shqiptare. Delegati Rafael Floqi pyeti për lopimin në Kongresin Amerikan. Mpas punimet e përvendit vazhduan duke paraqitur raportin e punës nga arkëtari Vark vatër zoti Marian Cubi, doktor Pashko Camaj, për fondin e studentëve dhe editorit djedit së kolë Me kërkes të delegatit Astran Bushati, unë bajt një minute e shtje për viktimat e luftës në Ukrajin.